E, me. E, më nëntor, më nëntor. Ti po kujtohesh që Haxhi Basri me pas pare, as ta kish blen një çokollata. A më kishe bleja? Oj, nëntor, jo një apo dy. E ishim në elë në punë. Ta kisha marrë një me oriz. Ta kisha marrë një me shapë ki qef. Me draz. Me draz, Haxhi Basri, ta kish marrë ty me draz. A unë me pas pare Haxhi Basri, ta kisha blen një picë familjare të madhe veç ty pareti. A, Me nëntor. ketchup të rëfudit. Ha, ha, nëntor, edhe i chips të madh për rrugës. Edhe një maketë të madhe. Edhe një kadaif. Edhe një limonad. Ha, se më njo? Pse sa? Dy, më meri, dy, nëntor. Dy, me sa Haxhi Basri po pagun. Nëntor, meri dy copa. Meri, edhe i sytlash, edhe i kadaif. Ja, s'po muj mo. Jo, merë, merë pak, merë se Haxhi Basri po ka qef, merë djali i ri. S'po muj mo. Nëntor, nëntor edhe pak mundësh. O, s'po muj me shty kadetin o Haxhi Basri. Nëntor, Jo. nëntor edhe pak edhe erdhe nëntor. Ja, s'po s'po bëj mund, gore, po të nëntor se ne hongre kadaifin, hongre chipsin, e pive limonadën. Po ku nëntor, mos bo panik ka dalë, ku i lema nëntor? O Haxhi Basri, a je mirë kallzom? A i hongre krejt, a? Krej. Por a je mirë kallzom? Mu dok nëntor, mu dok. Kry. Mu dok.